Kjo video është bërë kur Grafi ka qenë në një live stream në Twitch, edhe na thirrën mua dhe Elisonin, të dyve, për me luta Among Us, edhe po, aty keni shumë spektakël, shumë gallata për të qeshur, shumë gjona për të kënaqur, prandaj shikojeni videon deri në fund me Among Us sepse është gallatë e madhe. Po bëhet mute more? Ohohoho. Prit veç pak. Çfarë se bëj mute? A da do të çumë, bëj mute ke bon. Ohohoho. Okej. Kë do vrasim? E do vrasim në fillim, në fillim. Pa, se vëta se të sërri me të kuqe? U më djelë soni mu këtu, ola. U më djelë mu e li soni. O, da kësa veta janë këtu. Mamma mia. Në fillim e kërë, kemë fillim, o. Është e i aty. Që aty ke i bajnë së të gjithë. Uo, po që është jo mabore. Po ku e të dihun këta? Report, report ma qiti. Report një gjithë atë. O, kërë e ma, bëj e mjutë, o veç. O, e di ku shë kam mjutë. A, ka bra Jusufin, rë. E dihun e ku shë kam mjutë këto. Bash halloj me muke, bash Jusufin. Dresh ma që to, Jusuf. A, i sakë me zma bese të vëroj, birë. Gafi, gafi. A, mirë, push. Vesh pa push të mjot. Jo, i sakë të vëroj. Togëll mjot këtu. O, push, vesh me mojt. A, togëll mjot. Falni, falni, o djemë, kush e ka bu, hajde. Hajde, pa. Gafi, hajde gote, gafi. Po. O, djema, shikon. Unë isha ke dropshipi, isha pak AFK, zbrita poshtë, ma qiti raport e shtypa, se ishte arsirë, s'pa gjoni shkrede. Që unë e të vëjt Po, Pao që aty ishte me mua AFK, edhe unë isha AFK me Pao. Okej, më gani, unë e më konë të dropshipi, e këmë posë një task me Ernald atje, e këmë kryo dhe Jusufi në stop këmë me muë. Ju mi laborator, Jusufi shkuj i vdekuri, ju mi laborator, kur hinkë ne ka rruga laboratorit, me her ju mitë majtë, kishe këmë një task që ato, ta më një mdoll, unë rrima, ju më shku në laborator e këmë botë, po, ku me nuk që këmë një task, se në map, ma që të keshë lirë, ma të pikë shudicë në gardë bire, më shtila, Tani okay, mi laboratorin në dhëmën e dytë, majte ku pas një tosë atur, në rëdi ka një mënë që tërë, në dëzë informatë që s'pëna vinë mi ditë. Gëm, unë e cash i pori që hi në anej. Mas, Jusufin e kumlon me i sogun, edhe kë Alkingsi, në kam veç pak bebir, Alkingsi orë me mu. Tani Alkingsi mu pështil ke ka komë që atur e kur unë alë rryma. Shtë që, si pas dëshimeve... Se u vonove shumë për ta bëta, ajo një buton të... Po, unë veç pak, birë, veç pak, unë zdojshta me të bu, se veç prit që akur për ma ngullë dhikë, në thash bilet këqyre, adin kështë. Po e poshë që s'ma ngullë, nese. Që, dëshimet e mija primone, jënë të Alking, si pas taj te Isoku. Okej, Pau, ku e ke gjithë tupin... Ku e ke gjithë tupin... O, Burazer, ke dropshipi, ma qitë raport e shtypa. Okej, Burazeret, ja ka qitë dropshipi, a unë jëmë të laboratorit, të shlerim. Mafia, qysh, unë e pe laboratori pe mësko, me në klepa me qabë. Unë nuk të thash që je konë të me të në fillim, unë e ki thash. Këtë fillim kërë i nani. Këtë mund ti me konë të thash me vrabo. Jo, nësë më konë kërka në erat e rryma, shtasht. A, po, a, e po qaneti ka jesh ku të rryma, e ke e klopë. Ja, ja, s'ja heki, unë e jam dhime t'i vagë lëke. A, u bo. Unë ju kalzova në kom për dyshoj, respekte. U kry, byra zera. Pa fakte, pa Sa galat, sa galat. Fola, fola. Galat e mole. A ma ku zune dhe e thash time. Qatë vrame i kom bo. Qatë vrame i kom bo. Super të vrame i kom bo, për zotin. I vrava me lezet, drita të fik, oho, ku është më mausin. O, shnet edhe bëj e mjut, o veç. Okej, Pau, Alkinsoni, Isak. Okej, këtu jam përkrasniqi me Paun. Tu do më këtë lënë mu gafi me shumë mundësi, pra në esbë me prek me doru në të. Okej, gafi, sa shumë që gafi? Gafi, gafi, gafi. Shit, I don't know që me myll, që me myll, që me prish. A bu një killa ideal. S'lo pe njof. Halim jarë këti ma ta mësë për nga delë njori, kështu si pa dashi. Ok, kërë. Ongre.
Okej. Rava që kësi shpejt. Okej, s'ka pa gjoj shkejti. Vite, a duket gjo trupi? Jo. Okej, nuk duket fare. O, ku përshko kjo? Pau, okej, i këte jerdi pau. Au të një marë që ja ka njës, ej! Të kam shkrujt, Arbes. Jo, s'ka pas nga po, oh, okay. Isaki i vdekur. O, sa mirë. Apo me di kush e ka bure për. I lumë dorë. Cynki. Trupin e këmë dorë. E pëthejnë këtë emër, Roking. Emër i vetë, që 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 pas ka, a, më kështë e voli, voloj, se zonë atë njëtë. Pas, shë alonë, bë. Ajde, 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 ajde. Komunikation e pasan. Unë e s'kem shkëtu të jam, sa e rda, pi u kalëzoj. Ti ki me Al Kingsin. Kosh. Jo, jo, kë. Unë e kesh me Al Kingsin. A mujnë një pytjeve që ti Leonardos? Unë e më konë të Boiler Roomi. Qka e konë të usil që aty të Boiler Roomi? Adhe u mshelën të bërë. Aha, nga trova dhomën. A du të shkoja të bëja të downloadin, edhe u futa të ka jo e shisheve. E s'po gjeja do të të pinë. Në Boiler Room vlog. Jo, po pra, në Boiler Room u futa pa dashje, sepse është downloadi si për të dyshi. Këtë edhe shkova pastaj, si për të security, edhe vetëm pas që doli vali nga elektrikali, kajsh. Pastaj nejta unë të security. Edhe vetëm kur ra reporti, kajsh, nuk di gjë tjetër. Kam pa kamerë. Kur e ki që trupin, Sync? Të dyrë të communication. Për para. Ha, okay. Edhe të weapons. O, val, apo fullo, val. Fullo shpirti jam. Full, se o më konë një postem, na nuk të mysëm për një me. Ku je konë, val? Jo më konë në kamera. Po ku breng, pse porre? Jo, jo, për trejt, jo, për trejt nuk porren se, jo, nuk porren se në kamera ishte. Mu, qytu në mes. Jo, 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 po dola. E, një pytje ka mërë, kush ishte ai që më akuzoi raundin e kaluar? Unë. Ti, a, pse nuk erdhe me bën raundin e dyta i tasku që bën bashk? E bën, a mërë, e ku më krya task? Unë e prita, prita se mos po vjen nuk erdhe. O, ti pritëm, veç rruj pritëm, o te pinje, ku të shtrama ti për mu? Kur të kom ku, unë e vjane. Unë e kryta një e pota, ku bu mi spom që tash me kthyat kartelen, temperaturën edhe tani shkova atje. Me tam fillim pak AFK. Respekte. Dhe tash i zdim kur gjo, jena të hup. Shumë jena për masa, dy im postela. Jo, loj, shumë dina, po s'po ngujnë. Po dhe, mirë ki. Uf. Okej. Okay. Hegar, 2 kila i kam bo deri tani. 2 kila të bukra. Opa. Oh, pa. Hajde. Aurel. Jo, s'ngat s'moj t'u në vë, ma sotram. Nuk ngat s'moj ljarit. Ajde, lale, ec. Nuk kanë të smojë unë të, jo. Në panë tjerë që ishim bashkë. Ajde. Ka në njëri këti? Oh, këtë se nga smojë. Dhe ka së një që në duhet me vëra. Da, aji është duhet me vëra. E kisha vëra dhe këtë, po? Dukë se e gjeta. Po pashtë. E kamerat. Kërë një tasë ka quna. Okej, okay. Miku mërë ky. A i ka prap drita ta. Ja vitit ku është në njoni nga këta. Okej. Kush është tuo vllat e kamerat? Kush është e kamerat? Lale, hajde me lalin ti. Already, një më këtë nga të smoja. Putu më mrena? Okej. Po diza që me bo, I don't know. Me vështirë loja. Nuk e di, jam të usorolit këtë. Come on, bro.
Hajde, hajde, tu, hajde, tu poshtë. I don't know. Jena të të kamrët. Okej, ti bim sytë mirë në këtyre. Okej, super. Pau, pau, dhe i tjetëri, këta dydyt, një qafë. Opa. Po ju vas, kamrat që ka, po ku jeni e vla? Kamrat shumë t'lothë, thë të kjo map. Ooooo, gafi me synë, cinë. Atere, që, po t'gjoni profesorin. Atë folun që gjitha trupin njerë o profesorin? Ja, ja, ti jo, si ti t'gjë nga manipulos situatën, e dion. Okay. E dion. Unë, kom dyshime ti Krasnigji 01, këky Leonardo. Të... A me, a me me thujt veç pak? Po, po, po. Ti dhifësha, dyshime ti dhifësha. Ketë skorjel ti dhifësha, ti a jenë të këbukës. Po tjo, a peqa ty me ty kesho veç. Që so herjem të edhe zërrymen, ketë toska ti këm kry. Më kam e të veç jem të uenë, s'pë ti kam e shku. Qysh? Unë isha ke kamrat më darë. Po që ty dhe kesho dhe në nënstëp. Po s'po them që jetë ti, o bëdallë. Po ti pse po thu kam dyshime. Te Leo dyshoj edhe unë, shumë sasë të Këky si po fletë Alkinzi, këky Leo. Leo është të hetë shumë sas. Nuk që ta pa kotë të asë për mapë. Këky Vali e Gjerdiku. Ish, kam bo taksat. A ke bore? Taksat. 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 Tani u bë ajo fikja dritave. Me Aurelin kam qërë. Me Aurelin kam qenë qënë fillim të lojës, me mund t'a kisha vrarë, ati e në si quët veni për tja rova. Specian Room, kam qënë vëtëm unë e kërë. Së vërtejt, për ja, së në ujtë, së impostera, këmë e përqepa. A di qka puna? Hajde, së qelë guja o ploma. Po, më qelë se Arbejsi një që se këmë po. Këtë mo për e këmësit, këtë tos ka ti këmë po. Po, lala, Arbejsi njëra kam po t'u bo uploadin me mu. Po, që ty më kone edhe tani të... Te elektrikalli, kjeti kena kone edhe të kamerat, ke pau edhe nuk e di kush këtire. Ure, unë ke kamerat nuk e di kush këtire. Unë jem kone tani të kamerat. Që? Unë jem kone tani të kamerat. Unë e menoj që që ky Leonardo është. E, ku bazojsh ti? Gjonin, gjonin. Unë që kam lyt dikur me Leonardon, Leonardo rri urt kur është imposter. Po jo, ku bazojni? Ku bazojni? Ku bazojni? Ku bazojni? O, la, qabo, qabo. Okej. Shit. Shit. Ja futëm vetës duket. Me rap. E i gëtë je budë lavur. Hajde, nga i nate. Blokoj të e. Fitum rap. U shikon ala ile. Pisaki. A bon vesh një pytje volit mi abo. A e po që aty Arbesin qëfar kiksi të ka po? Arbesi ishte? Po hini ndër alë masën e zuna! Ej, ndër i ka hi për po... Që atashve që u konë Leonardo? Po, o te... Tebe vëm hini ndër së në zuna që shi në valë për shpejt! Ja, ja, këqyre, dhe unë dyshova rundin e kalium për Leonardo. Mjot. Mut. Që se ndrove mapën e bërë se si gadis do t'kamrat e bërë? Vesh, mute, më shurla, hajt. Okej, tani jam njeri si eshtë. Tani të shikojmë se që do bëhet. Tani e kem bëllë lërëm. Jam kësh pak taska, vla. Okej, në mushim shishën. Okej, looks. Super. Tani e shkojmë. Ajo, si nga mërë këtu veni. Okej, këtu. Ja, u fikën dritat. Tani do bëhë në i kill këtu. Ne më mirë të rrimë mëj taskën, no? Se sa taj i thigën në më ta. Najde. Okej. Më nizin i dritat mërë bërë. O, jo, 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 piskaka, djali mirë. Kuja...
Prit, e, një gjë, jo, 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 prit, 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 prit. Dhe matë mirë të pas ka një. Prit, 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 kush, po i gjithë trupin? DiCaprio, DiCaprio, veç pak. Po i gjithë trupin? Vete kalzaj, vete kalzaj se në kse gjithë, a pusht, në qështë taja? Ku? O, kejt në djath pusht, qështë ku anë? Specian rum? Se anë s'kom po, kejt terru kom, se të vidat e nalta. Mirë, një gjë, dime dhe thënë, do sem një gjë, që sa po pash gafin. Po? Do më thënë, është shape shifter. Unë okay. Kam një dyshim se kesh domethën laboratorë edhe jo, kesh të kryqëzuar. Jo, nuk e bën clear gafin, po gafi i vdekun. Po pra, domethën, do. Dhe... Po jo, jo, kjo vetëm po, jo, jo, kjo po ka thënë që u kon diku tjetër ama me të gafin. Po. Kjo. Unë po tham që u ko, ja u ko që krasnici, ja u ko Jusufi, se domethën ku bëra krasnici. U shku i Soki edhe gafi diçin na shku kresa atje ndjoft edhe unë kom nejt laboratura le disa i xejta çatë planete edhe domethën u ko Jusufi edhe krasnici. Tash di njëri pi dyve do të. Krasnici u hip i fushtit. Krasnici smunet me kos. Fake man im po mu. E poshtë ona. Jusufi u kon laborator, jam boss kan tash për momentin jam këtu ofër storage-it. Teshak. Në specimen në rum Jusufi së kan. A dikush po rrenç. Ja dikush. Jo, jo, prit, një pyetje, një pyetje, një pyetje. Sa trupa u, domethënë, sa të vdekur kishte atje në specien në rum? Ishte i saku apo vetëm një? Drita se nalta e nkon, veç reportin ma ka qit. Sa tjetër? E kush ka qenë në specien rum përveç? Valla, po investigo pak. Jo vetë ty butonin. Me vërtet, e kush ka qenë tjetër specien rum? Ku keni qenë? Ku keni qenë? Ku keni qenë? Gjithë, një pyetje, ku keni qenë? Jusufi u kanë çtu post storage. Unë jam te communication. Tani prit, post storage. Post storage isha unë, Lale, ju bie office. Ti tani sapo the që ishe te skani laborator. Jo, jo, në office nuk jam. Jusufi tha, jam kën laborator, e kam post storage tash, jam offer storage këtë. Nalta, e nalta po. Jo, pak më poshtë. Po më poshtë kon këo Josk. Leonardo, kam qenë unë ofis, Lale, se pash gafin i shapeshifter. Jo, jo, gabemi. Të një e pash unë. S'po marrë vesh qa kore ka duhe. Nash të lyt gafi. Ush, qa bërë? Së di, pa, hajde shola, thuj. Hajde qesin pa në randit tjetër. Valla, po, kësha, thuj, unë se po më shka nirva ka përfuj. Nuk lejohen marrë vesh, qëtëre. Okej. Okay. E, çikojmë, opa. Okej, okay, Elisoni. Laborator. Elisoni duhet të jetë se zbon se ky e përdor shumë shapeshiftin. Përdore shapeshiftin son. Shndrou, thon shndrou. Vrita, se vrau. Ja, dhe vrasësh e son? Ja, son. Ja, son. E le gamur. Hap ky vëlla. Oh. Shimëre? Oh, okay. Që, dyshja fantastika. A mësë përgjeni në i trup me janë ngecë një tjetër e ta? Vërtet? Opa. U, se erdhe kë. Ha marë sonë, si ndi është. Oh, da. Fake me njim. Me këtë arbesi, përsër kjo arbesi imposter. Ku ju këmër? Hale, këtë din dojmë këtë serë këtë farë, vla. U këta nga u futë, sa mora vesh. Oh, i sakatoj gjithë, lale, 3 kila i kanë bë. Oh, duck, 3 kila. Hy, bo si bre. Oh, se pa, shpëtoj. Ti? Okej. Okay. Opa, hungry Jusufi. Oh. Angel mbrojtës ma të lothë se gafi se existon planet. Po, o ti, o ti All Kings. O vla, shtap dheke, për një minutë, qa u bo, bo e një qa u bo. Food Protect, po di une. Po ti, mos ja fut imposterit, ku shef qa u bo. O, Genoze, Genoze, po spalli, Genoze. O, Genoze. A, po nina? Ku qa trupin? Trupin e posh, a di një qa këtu boiler room, për me doll këtu posh. Weapons qa këtu, a beden. Qa të kom po, kërkon se kom po atë. Amo fake man jo kon në office tonight afa këtë, ashtë nuk e din.
Office jam të e bo ato, communication që është me bo upload. Po, në kesh me fake manin e kryta communication. Tani, në mes të rejtë. Ja, ti me fake manin se kënë. Po, arbesi u komë, arbesi u komë me mu. Aha, okej, me nova që e në office me dhe. Ja, në office. Edhe Aurelia në poshtë të adminit, tjetër kënë. E kush, cëllë kej dek të dhe zë të ditë? Alkings e kënë. Volën, pa unë se këmë po eqë. E, se ke pa i që pa, mërë, ku do shofsht ti gjithë e ma? Ej, Pao nuk është kamera! Ore, lirë një këto intriga, unë jam ke weapons. Weapons? Jam asje. Jam asje weapons. Weapons. Ske weapons. Unë jam të bo taksa. Taksa. O, më sfalë e shkrecu vune e urtat. Më sfalë. Nuk e di vas. Do më votu. Jo, mos si po thotë këto weapon. Po thonë kush atë. Do më votu. Se shtot jena. Unë po kam kënde. Unë më kanë laborator tu shkon specimen me rumë kam litas. Tos në fundit. Unë po tham Paul. Edhe po më nejë Paul. Po, më na rilesh, o budalle. Hajde. Duke më nëre. Për zotin ja. Po t'in kamera si, që si t'in kamera Zotin vend vete bre Oju, për ju qek shi lopa më da O, shu, je O, më zbëtë jale Parë vici, bo E bugë kje To, intriga gjave Ko Kamera po qëtër gjidam O, dëk Ika sa ka tuk se rrallë fake maili 3 kila me një round Qa i ka bo, shok? Një t'vall. A, ka bi Jusufin. Në hongri Jusufi. E, oke, Aurelia, oke? Në hongri. Bye bye. Freja. Si jena mblet gjithë tu? Kjo është fjalla fundit. Bo. Hey, ky shape shifter i doj shumë i keq, mashallah. Bravo, fikret. Shumë i fortë ne. Fuku. Po çfarë të gjë, po kod. Ça folim me çlirime? Hajde imposter. Ah, ka. Oh, mona si ta se. Your role is crewmate. Ooh. Okay. Po jo mu direkt mërë burë 2 hours later E një sakë Që që nga një sakë? Qërë Ah, mo Hajde, në imposter Po, crewmate Hajde, në i gjë interesant o vla Prese mos vdesim që në fillim Shpresoje, mos të vdes në fillim Mos të bëhem dëshmor Kombi E nuk po dua Ikane Cut E, ka një du të me majnë distans nga këta E, këtu dhën A, dritat Okej, të elektrikali është bërë një përshesh Elisoni Okej Vali po mduket shumë sas Pao këtu Okej, asi gjo këtu Come on bro, ku ka njerës Ej, sak Rjesh bosat Drita
I gjeta një unë. Okej, okay, prisni. Pasha ketë kom. Okej. Okay. Prit. Isoki. Kush po e thot kët? Djem. Prit. Djem, unë gjeta tash. Ngam ne djem. Unë ke furia. E në medbay. Edhe u bë unshift Isoki. Ke krasnici. Në pikazoj. Okej. A let fol çaj çaj. Çuna, mund flasim çik me radh atëherë. Atëherë. E gjeta trupin, mund hyrit elektrikalit se ikën dritat, apo shkoja 20 dritat vetëm kur ndeli aty report. Okej. Okay. A po më thonë aty diçka? Po, edhe po, një gjë di më thonë që para se me shku në elektrikale, para se më fik dritat, pash krasniqin edhë gafin që u futën në admin. Domethënë okay. Erdhën nga elektrikali. A ne. Info më saktë s'po mvin. Domethënë ky Leonard i ka hap shumë info saktë. Djem, nëse dëni më hiqni impostor shumë shpejt, vetëm ma besoni kësaj here, edhe e kryen alojen. Ne më tek. Ani orë, lësh të kryt, lash më fol. Hajt. Ky Leonard i tha e pash gafin edhe krasniqin elektrikal. E ka gjetë trupin. Jo elektrikal, domethënë në storage. Domethënë erdhën nga korridori elektrikalit. Në storage i pa shumë këta të dy. Po, edhe ky Leonardi, ky, më fal, Aureli u kon shapeshifter i krasniqit, edhe u shkon top elektrikal edhe te venti u hip u ord me Benalt. I ka qellu zori ke se tamën hina unë me Bey, e poshka e majta ka vjen thashë ka bën ka bë vend çlirimi, e menova që çlirimi u nisa për te kafeteria me bë report. Tamën dosha më nis kur t'ju bë ajo voj, ajo hek shapeshifter du Aureli. Domethënë ke Aureli sigurt e keni. Aurel, ti a vë. Me çfarë do të keni Aurelin sigurt e keni. Ne krasnici ti Aurel do më ngul. E te ke mi u bën me mua. Kur ta, se po hem kur ta. Po çaj çlirim ti. Çaj çlirim sukon, çlirim ku e kon bir? Ku e kon? Po bir të rrymë. Tu dol bir rrymë se më kon. Tu dol bir rrymë se çta shum kon. E po çato u kon edhe. Po çdo shkë që më mbroj veten. Me mangull okay. Mu, po, unë e pjokat zesh që kokë. Ani, ti e ki drejten. Dënë e drejten e kam me thonë që kokë. Po, po, jo ti, po, bro, dhe ki, e vërtit, e ki drejten. Ti për e shkotën të allo ty, bëma halal. Dhe me thonë, ko ka dhare besi me të, se këj po ma gjunë mu, u kry. A urejlin e ki sigur të ki, që nota me ti, be? Okej, okej. Me bumës me ta besu. Masi po thu që shtu një imposter shkoj. Imposter tjetër është arbesi. O, sigur të është arbesi se për mbru. Qur tre veta ka? Ishtë mërune? Dhe me thonë bëshpak. Dri impostera ku hëna? Ja, dy. Dy impostera dhe një glup. Po më vëtojnë. Qaj, glupi arbesi? Mërune, Allah. Arbesi është. O kur njeci dhe më. O vloj, vloj, që t'ku shumë. Qo, bomur. Qo drejshë. Glitch. Hajde bëj mua bet. Ka birë, qa bëhës. King, qa bëhë? Se mërja fut e report? Se ma shiti e report. Ti vdekë. Ti vdekë dhe t'ju shumë bëhë. Ti ka dekë vëja. A glitch a shysh? A dvoju ju shë i vdekë në që raundër e kalumë. Glitch, është glitch. Qa dole më parëzit? Jo. Jo, qita shumë dole, vetëm dole. A, po mu, në sekundi që keni bërë report kam vdekun. A, e kush të vrau? Aure, edhe ne keni, djem pa sharët, e këshom rëziku për vëtojnë arbi. Kan, pësa mërë mua, po, kja e mirë, mëna, që shone? Qore, që vështë jam sërë të provuj. Arbesin me he kryt loja? Po, a provuj, buë qa. O, ty shë në unë, os jam. A di pse po bëjmë? A di pse po bëjmë? Se po nuk shkon me provon me atë. Në zonë Aurelin, u çu kthejmë. Pikman mos jeti birë po kishe me. Jo, nuk jam unë po Isak, çu shjo pe zor në fillim. Po edhe një herë. Është me Lobo, pse vot herë ti do të hiro. Nëse nuk u kon ky Aureli imposter, çfarë thua ti Arbesi? Jo, ja, mos un besoni kurrë, hiç kurrë mos un besoni. Sa Arbesi shirim? Vetë po çu, vetë po çu Isak. Vesh, po dhe vesh edhe për shumë edhe kur ja vdo safe info që im shen i shek un po e ku mbore për të kën edhe kur ja vdo skejt sigur të më sëm besani nëse së ku është ka Aureli u kry edhe që ky është Arbesi se kur i thash me vëtu është Aurelin ky të sejt në embrë a mirë një muti të nëse me loqës tjetër vje e dinte së mërë në mërë vesh ej jas tjeti a një hekom qëre qëta është hekom po vëlloj jo hekom jo po po kina me tip me mgu mu nuk vëtoni palidhe mos vëtoni jo mos vëtoni po mos e me bo mi anis qashtu palidhe është jo anë jo vish arbi skip ja mas 15 sekundash skip arbesu dhe i shantë me mbro mu e sot nëse mbron mu do me thonë dine që është Aureli ky arbesi. Po, bira, e cëllë të panë, i ka i pështjel këtë që talë bëllë, fulle mo. O, nuk e pështjel, avlo, një dhe shtë i përnë, përnë. Po, bira, se e të pështjel, bërë, nalë. I ka lillësh. Si e të kërë. Ma bëthën. Vëto, pa. Vëto.
Po vetë, po. Arbes. Skip, skip, skip. Ja, ja. Çore, çore, dy impostere. Impostere edhe një tip po vetë. Dy impostere. Kush, kush na mund ta marrë votën mu? Ona. O glop, o glop. O bo, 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 bo. Pa luft ai nalt. Tipistik fare. What is going on right here, man? Për zotin, ç'a është duke nët? Vali, what? Ky vali teleportohet është? What the fuck? Në vali, vrave në një? Vali, fake mani, arbesi... Ky arbesi është shumë sas. Shumë sas. Arbe, esi kani. Ky është arbesi. Mësosh arbesi me fake manin nëre. Okej, okay, 1, 2, 3. I kani. Val, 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 val. Okej. Isak. Tu. Edhe kjo këtu. Okej, me sukses. Nothing. Okej. Ku ka mëri? Arbesi, krasnici... Po... Okej. Hej! Dimi me poshin të amera, një sekund, se une e kumbo report, më s'fol para voktit. Ku e konsung? Me be posh të vonin të dojnë priventi, s'mujtë më vrojnë në qiti dyrë. Me të be po volin priventit. Tina me të be po shtë dojnë priventit. Po vesh pak, une në kamera, e posh aty paun, pi kamera kur dulla ke ti që aty tu bo fake task, ose task i kon tu bo, tani, që shkoj ka ke voli tek kapu më kalzën? Shkurva që në nalë që më peti, hina me të be, me këshur akome të bëjt aju, mi shkure po shkure volin të dojnë priventit, e provemi më mshil dyrë për smujti. Vaj? Në bërën në emergjense pës e bërën e titani. Vaj? Isha të e bërë skenin une. Mrejnë në medbeke, shëllu une. Vesh kuj kalej pis nortit, kalej në djatë, ishte të shku në kafeteri, edhe ishkova mas une. Nuk e kom popkim, nështë aki ka dorë për vendit, se di. Në në për rëzhej që ka posh, hina medbej, e po është vërën të dorë për vendit, për vendit. A ki mujt qatë shpeti me shku që aty, a? Unë për valoj. E, t'ju jepi informacion? Hajde. Atëherë, isha në admin dhe aty ishte Arbesi, Krasniqi, do të thënë ne tre ishim në aty që quhet admin dhe kafeteri. Por e veç me Shirimin jo. Që doni me fitulën e votojmë votën edhe kështu. Okej. Okay. Do të thënë tre veta. Shirimi është clear. Po. Vallallë në shumë dyshim, po më duket ç'ky votë se çatherë, se sensu tu kry, veç që tu an, edhe kurs më shoh. Madi madi. Po, na po. Po Shirim. Këti ku kry. Veç pak, Shirim për herë fundit apo në kafeteri. Apo me vetë diçka ka fund. Po, në kafeteri apo në për fundit. Ku e ke gjetë trupin po? Në kamera, se pa në kamera rin kursojm poster. E po, aha, okej, okay, po që të jenë. E tash, gotash, synki u konë që aty jashtë kamerave, ka mujt, ose me im vend me shku me të bej, ose edhe ky mu konë me hi pi vendit me dojnë me myt. Vali nuk e kumpon kamera, hiq. Ose kur t'ke qënë ose ka dollë pi kamerave e ka myt direkt. Sko shapeshifter, shapeshifter u jek, sko shapeshifter. Besëm që dojnë me vetu valin. Atë. Gjysh mërë e mbollin këtë e kodë me vetu. A, vali ka ka. Vali ka ka. Vali ka ka. Vali ka ka. Po kryo, kryo, fitum, gjizhi. Gjizhi, gjizhi. A fitu ma? Po, po. Po e bebi përgjim ku që ta është. Nice! Ja, bro! Aurela e kon? Ape që? Ma si që kur zonë? Një sekund, zonë, më bëjtë në qikë. Një sekund, wow, peace card. Ta është kamera i poster dhe ju vrasë. Aaa, momë që ta. Oh. Shape shifter lalik, oh, kuj do janë gec, kuj do janë gec.
Uj do janë geci, leo sotë rem. Kusht bëhem unë, kusht bëhem unë. U no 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 no, shumë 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 veta. Ja shumë veta. Janë shumë veta, duhet me ikë. O, da jena 6 veta, sa jena. Pa, kur jenë na i task, më së rëvesh në kamerë. Kur të më vrajnë. Po e të ljo, pa qirë. Ta, krasnic, e hongre! Mës më amyt gafurin para syve se jakëm i noti me po gjenoze. A kush kesh atë? Ja këm i noti me po gjenoze kush ke mas një. Ja. Vesh pak. A e pesh qysh rotrupi gjinohit. Vesh a e pesh qysh rotrupi gjinohit. Vesh një sekund. Vesh qa ke arcej qa posh. E posh fake manin. Tu dol pe qysh vesh pak të këshyri communication. Edhe vesh kur karo gjenozja gafi. Boom. Edhe e buna report. Shënk qële. Fake manin e keni imposter të njëtën e lume. Qa u mermenja me i besu besani. Që do një me u pjoje. E, vëtëm këtë rrë një rrë. Po pjekin do të po pjekin do të po pjekin O mi shpak. O mi shekon be. O shekon be. O shekon be. O shekon be. Ti, Jusuf, mu se mbruj si ta bëj synet. O mi shpak be. O shekon ka kejo për mas. Unë qëllirimin e poshtë në navigacion, e në momena të dojt, ani mos të dojt. E, a jeni dakord të ikë këtë dy? A jeni dakord të ikë këtë dy? Kënë të dy? Qëllirimin edhe fake manin. A jeni mërë TikTok-bukët? O njoni nga ju dy është, kështë që po dy e këtë manin është mërë. O quna. A do flisni me radhë, vla, se s'po marrë vesh gjë. Po, flosëm të një. Unë s'mora vesh fare. Po të hekim të dy, ma sa në ngellim 10 kunder një. Ja, s'po ngellim 10 kunder një me një. E hek fake manin, edhe për një e përfakt. Ajde fake manin parin, ma sa në e... E, shikon. E, a bëjmë shumë e letë. Më shlirem, Nalli, u be bira. Unë vëzhdi që këtë lëjkin atë fitu me sa o ga fikshu Angel and Bright. Une, te Bob, të ngellum fake manin. Edhe tani e këshyru me pysum lirimin në rëndë tjetër. Lirimin? Ej, okej, që menë, mës maluj që milin. Qa, përshë u dërzu fake manin, s'ko që ka full pëse kjo konë. Apo, po taluj që milin, hajde me vëtu shlirimin. Po maluj që milin. Hajde ketë me vëtu shlirimin. Hajde me vëtu fake manin. E, kejt, shlirimin e dhe të. Shlirimin. Fake manin më rëvi që, o të arbes ty të ta nuk i kejt. Hajde vëta nërë, vëta, pao, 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 A jeni mërë e nërmaj, unë si ko përra. Ma ljok gjatë, fake manin e lëm. Puja u dhif, shumë druja u dhif. Une dulla live game, pasha zurin. Pasha allon, po nuk jenë të këtë bukës. Ju ku këtë ljok gjatë, mërë. Po bërë, fake manin e këmë, une ashe. Barbo dollë, shej. Këta, se une fake manin, besëm. U ka pak në fake manin, më së mërë në vërë në bërë shtilë. Alam fake manin pari, në një mërë në fake manin e vëtova, besëm. A jeni o bëbë të këbukës. Po, shënë zëtë, qëre, vesh pak. Ja, një me që shësë kalli u, da. A bëmë e ditë Allah i re amunim e kalëcu drejtë kush e vëtë e shlirimin. Kush e shaj 4 vetë. Në jo, në fake manin. Aso në jo fake manin, vëtë. Po, dy janë i fostra, dy tjerës të Po jo betë se nuk i gjithi. What the fuck, kam njërë që thëm fake manin, kjo El Kings ishtë. E pao, pro kush, për ne votova fake manin. Në vonë. O, s'kam votu njëri, o në është. Pao është invalid, pao me shumë mundësi. Me që e vetë kam në votu, në është putin, në. Te ka më votu, oj. Ja. Nuk voj. O, nuk voj. O, shobove. Po si jeni, a jeni mirë. E, Pau është imposter i dytë. Jo, hajde vë tonë Pau. Guys Bulonti, o Mr. Intelligenza. Kot për përqef. Guys Bu, a kot, pa mi me. Po intik. O pres. O, shumë valla, 60 sekonda të presim të. O Pau, si jeni mirë, Pau. Me amendsime, si shtot ky? Ko Pau, kamera për punën hande, shikin kamerat. Ai ke pastru. Ajde vëtër e paun? Ore, unë isha me... Jo, fake manin, ku pao? Fake manin, vëtër, ej.
Ej, mos e trome. Mos më bën salta posh zotën e mam. Hajde, hajde tek mani në shkelë. Mos më bën salta, hajde. Mund të sesh. A votoj marr besin? Sa bën mu? E, a votoj Melisonin. Go. Definitivisht jeni të feedback. Shtatin seriozisht jeni të pit. Go go. Se po ta jam tapo. Kush drojtë? Jo, jena koçen. Tu kallzoj. Ja, kallzoj. Je kallzoj. Volim. Çu fake man, ju çesh mirë po kallzoj unë. Aha, u. Volim. Ma mirë folni kështu, por jo me amendësime kota. Apo. Ja. Është filluar. Ti ke vëzhgjuar. Dhe që fik menin e tashi, ja nuk del ai pa futja kota. Okej, tash ti kena. A do e ke fik menin apo? Fik menin, më son bën sofa Allah ile. Ti tash e kis voton. Jo, kam tu. Ja, s'pak se Paul. Pardes. Pardes. Oha ha. Pardes i dyti. Qa qa se shkë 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 Duhet me bo... Jo, pao është atje, lale, shit. Shpejt, e hongri ka. Oh, nice. Isak, Isak. Okej. Unë, dhe më thonë, kesh mërenda nuk e di kja dhe një tjetër, nuk e di shashti... Nuk e dhe sin kike, nuk e di ku shke. Ja, dhe kesh të ebo që... Mërre, se vend tini, se isha të ebo ato numrat, e s'une po shku shke. Okej. Nuk e di shashti a Leonardi, a sin kike, njërë i piktive dyve. E di që kime menu se une, ama nuk jo mune. Okej, cëtë numra këtë i bo? O, 5-0, nuk e di, ndryshoj numra, nuk e kina këtë. Unë kam qënë communication. Nuk mënet valë më ikë qaj pe që atyrit. Unë ta mën hina trupi dek t'i bon e wat. Nuk mënet më ikë se ne kisha mujt me po të vo vend. Po vend t'ju qërë, por që ato e prej ka se të nuk e bon ato. Se vend t'ju qërë edhe dhe isha me këshirë. Ta myti njëri nërsy që ato po t'u vend. Po nërsy ma myti, nërsy voloj ma myti. A po valë vesh pak. Njëri dekt, të aja dishkur që shkon t'u e bo në olë reaktorin. Njëri dekt, reaktori s'kej nalt masi po thute që kisha u nalt. Halo kishaj reaktori pa nalt. Po s'ke dhe se nola, e hika. Për shumë kushin i në vend, dhe shumë e kohë. E heke, o krye, qka që për mu, djemë voli për mje. O, Isak, kime bo gabim, dhe më të të kanëzu këshën e. Së në është kohë shumë, adin, me jetë shumë. E të vëtojnë bau. Nuk është muna me vëtu këtë e kohë. O ti trap, ja, ja. Ani, vëtë që shumë. Ose bau në zarbesin. Një pytje. Eta, bëj një pytje, si ku dreqin ishte trupi, o vla. Su se mora vesh prep. Trupi është në admin. Në admin të reaktori ku duf me nërë reaktorin. Une nuk e di që e duf me nërë reaktorin. Ku ishte Leo? Unë isha communication dhe thash që në fillim. Jësë të jeti sanë. Jo, që mu përmen e emri dhe thash, isha communication. Leo, kur rindi urt, ka të... Jo, Isak. Isak. Unë ju thash që në fillim, isha communication. Isak, go muhe, kime me hek mu. Dije që Leonardo kon, me mu që ati sigur që ashtë jo të mu këtë njyra. Da, kush po flet? Une volje, une. O s'kam pa fare ty, për zotin, un kam qenë vetëm tërkos. O, un kam qenë vetëm në communication. Ti ke qenë admin. O, Isak, votoj në Leonardin, që nuk jo mune, Po pse du të votosh mu, mundem ta di, përse? U bosi është të bo clear vetëm se un kam qenë vend tjetër. Leonardin, ja. Që shumë une Leonardin. Nice, okej. Gigi. Ukri, Gigi. Unë nëse... Si treqin o vla... Ja, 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 ngulla... Kec, se... Shiko... Nuk e përshë këtë më qëllëri mentarë, që përja... Shiko, dhe jo them një gjë... Emre fake man... Jo, një gjë dhe jo them... Jo, prit, e, në gjoni këtu... Si dreqin pe, sepse unë nuk isha... Isha bo shapeshift, o vla... Ku isha? O dak, isha shapeshift... Isha bo si Al Kings... Shifter si Al Kings, u pra... Kun peti mu? Vi që ka fut... O, se ja kum fut, po da, se ti ke njerë në atë tike. Jo, ma se ja ke fut, vetëm se ja ke fut. O, Oliver ja kum fut, e, po. E, i zotin mod.
Ama jo ja qëlloj, ja qëlloj valloj. Si ja qëlloj kur ja futi. Edhe Al Kingzi ja qëlloj për ty Leonard se tha. Unë thon drejtën më shumë i besohet i Leonardos, ja futa valit. Lap. Ore unë ja kam fut aq bukur, kupton, aq bukur ja futa. Ç'është lirimi tu e prek i sokin?